Se ti deprenesh kur mendojnë mbi hapat që kemi bënë të kaluara, ka diçka që na ka ngelur peng. Po njëj duket e mos jetë për artisten. Shumë vite ma herët, tek vitet e 90-a deri sot, kanë kaluar pothuajse 25 vite që jam prezente në skenën muzikore shqiptare. Ka ndodhur shumë gjëra, shumë shpërblime, shumë duartrokitje, shumë prezantime, kam kryuar miqësi të reja, shumë shtigje më janë hapur, dhe duke marë parasysh rrugtimin e popullit tonë, më i me thonë lirisht se kishte me qenë shumë e pa drejtë, nëse do të thoja se më kanë ngelur peng diçka. Edhe pse nuk ka ndonjë peng, ka shumë gjëra për të cilat këngëtarja mund të ndihet krenare. Në fillim muzika për mua ka qenë vetëm hobi, dhe me kalimin e kohës jam e lumtur se me gjithë ato që thashet ma herët, ulljet dhe ngritjet që i kam pasur gjatë karierës, edhe mendimin e familjarëve, kam arritur ta kem një maje, ose më mirë të them, të jem në grupin e artistëve më të dashur ose më të pëlqyer të popullit tim, si në region, po ashtu edhe në diasporën e largët. Kënaqësi më e madhe për artistët se sa dashuria e publikut nuk ka. E këtë e tregojnë edhe turnete e Donës, sidomos për te oqeanit ku është mjaft e pranishme. Udhëtimet e shpeshta, Kosovë, Amerikë edhe mund të jenë jo shumë të rehatshme, ku le pas vetes familje. Të edhe ne kemi një jetë private dhe ne kemi një familje tonë që ata kërkojnë me qenë, sidomos fëmijë me qenë vazhdimisht me ta, por kur e sheh atë respektin edhe dashurinë edhe krejt ato që ka kriju ti, është shpërbly, atëherë kjo edhe lehtëson rrugtimin tënd. Rehatin familjar artistja e gëzon mjaft shumë, e po ashtu edhe atë profesionale. Në këtë pikë, a mund të quhet e përmbushur në jetë e Dona Lalloshe? Dëshirat gjithmonë janë shumë të mëdhaja për dhe duke marë parasysh rrugtimin tonë, se me të vërtet ne si popull kemi pas shumë turbulenta, por edhe gjenerata ime dhe bazë gjithë këtyre rrethonave mu i me thonë lirisht që jam shumë e përmbushur, sidomos ndaj punës time, kam një familje të kompletuar dhe mund të them lirisht po asparja nuk mundet me ta zavendësu këtë dashuri. E Dona, e cila na priti në shtëpinë e saj në kryeqytet për intervistë, na zbuloi edhe një sekret të këndshëm. Pak është nga publiku e di që ajo është e pasionuar pas shtëpisë e gatimit, e ku i dihet në të ardhmen edhe mund të publikoj një libër gatimi. Kuzhinën, kështu përgatitjet në kuzhinë, e kemi ndoshta edhe trashëguar na motrat komplet prej mamit tim. Ajo është jashtëzakonisht e mirë në kuzhinë dhe ashtu si rritesh në ambient dhe zhvillohesh. Kështu që përcjelli shumë, lexoj shumë recetat gatimit, e pëlqej jashtëzakonisht shumë kuzhinën, por edhe pastërtinë që mendoj që është pjesë e jetës e çdo njeriu. Për të gjithë ata që i ka marrë malli për Dona Lalloshen, u kujtojmë që pas pak ditëve del në treg Balada, e cila do të pasohet me një projekt ritmik.